Organizata kriminale Suelçelës kishte instaluar kamera statike në qytetin e Elbasanit për të vëzhguar kundështarin e tyre Ardian Çapja, të cilin tentuan ta eliminonin në një atentat të mirë organizuar me snajper nga kodra e Krastës në qershor të 2020-s. Nga hetimet e SPAK rezultoi se përqelluar mbi Çapjan, Suelçela pajtoi snajperistin nga Shkodra prej kodra, i cili kishte marrë përsipër të kryente vrasjen nga distanca e largët. Për gati 2 vite organizata bëri të gjitha përgatitjet dhe e vëzhgoi Çapjan për një kohë të gjatë që të mund ta qellonin. Por ai ruajnë në masa të repta sigurie dhe dilte rrallë nga shtëpia. Grupi i qelës kishte planifikuar ndërkohë që nëse Ardian Çapjan s'do të mund ta eliminoni me snajper, atëherë do të vini në jetë një plan B, që e quanin plani i kamikasqe, plan i cili dyshohet sipas SPAK se do të përfshinte vrasjen e tij nëpërmjet një operacioni më të përgjakshëm. Ardian Çapja dyshohet se u qellua sipas SPAK nga prej kodra, nga distanca në momentin që doli në oborrin e shtëpisë. Ai mori një plumb në shpatull dhe mundi t'i mbijetonte atentatit. Gjatë bisedave me Suelçelën prej kodra shprehi indignatë që dështoi, teksa thosë se do të ishte më mirë ta kishin arrestuar, se sa të mos e kryente punën. Ai më pas e vë në dijeni Suelçelën se kishte probleme me shtetin, pasi e dyshonin për atentatin ndaj Çapjas dhe Kastrio Treqit në zemër të Rrëshenit, ndërsa informon mëtej se ishte pajtuar nga bajrat e Shkodrës për të kryer një punë. Suelçela i thotë mos u përzi me ta, me bajrat je o në burg o në varr. Organizata kriminale e Suelçelës u godit nga SPAK dhe në total u firmosën 21 masa sigurie, përfshirë njerëz të drejtësisë, policisë dhe gazetarë. Klani kriminal kishte si qëllim eliminimin e kundështarve, e po ashtu ishte i përfshirë dhe në trafik tonelata kokaine nga Amerika Latine drejt vendeve të Bashkimit Evropian.